kryeministrin e Kosovës nuk ka kushtabartë me xhipat e zi, sepse ka me mbjet vetën, sepse Kosova de facto për 3 muaj ditë 150.000 punëtorë e lanë dhe për këtë nuk banë përgjegjësia askush. E folën kolegët që duhet të jetë Këshilli Ekonomisë Sociale. Ne sindikata sektorit privat Kosovës nuk kemi dalë të kërkojmë asgjë kryeministrit të Kosovës, sepse kemi kërkuar që 3 vite gjyse, ligjë të pagave, pagë minimale, mbikëqyrje të punëtorëve të sektorit privat të cilët ne hangrën shpirtin me bekimin e këtij kryeministri. Dhe çka ndodh me këtë kryeministër? Për 3 vite gjys 27 kërkesa zyrtare duke i thonë eheni se jemi keq të bisedojmë dhe ky nuk e zgjedh rastin që të vjedhë të bisedoj me neve. Normal që ne nuk kemi dalë, ne kemi dalë të tregojmë që jeni në fazën e fundit sepse nuk e punëtorët sektorit privat, e në veçanti punëtorët sektorit privat që punojnë përmes kontrata me Qeveri Kosovës. Merreni me mend kolegët të nderuar, për 1 muaj ditë në Universitetin e Prishtinë punëtorët teknik dhe sigurimit fizik qëndruan për 1 muaj ditë në grevë sepse kanë pagë 250 euro dhe këta janë të dialogut që nuk din çka është ai, nuk dalin përpara mi thon o të nderuar, mund të zgjedhëm 10 euro, 15 euro, por na injorojnë, por mos harrojmë. Ka ardhur koha që ne po injorojmë Qeverinë e Kosovës. Nuk do mos gjë nga ai. Ne e dim që ka nevoj për neve, për nesër edhe sot është bon. Andaj, nuk du të zgjas ma shumë, po du të them diçka. Këta njerë që po dalin sepse përja imponojmi ne, po dalin sepse sot pagumi me një pak 170 euro që neve në ka rajtë që në momenti kur të vi në qeveri, paga e tyne do tjetë 350 euro. Shkoj mandati i parë dhe ne sot e kemi një pak 170 euro. Neve, dikane keni rajtë, dikane keni mashtruar. Obligim si sindikat e kemi të tregojmë nesër kur dalim në zgjedhje. Nuk orientojmë gishtin nga askush, por kemi obligim të themi. Kjo qeveri e Kosovës për këtë kategoritë punëtore ka qenë sikur të ketë anëmik të shteteve tjera. Na vjen keq to që po e themi, por realiteti është ky. Ju faleminderit dhe unë nuk them se shpresoj që në të ardhmen do të jemi në kushte më të mira. Të nderuar punëtorët sektorit privat të Kosovës, merrni situatën në dorën tuaj sepse ata që i kemi zgjedhë, ata që kanë ardhur me gjakun ton, ata që kanë ardhur me votën ton të lirë, ata nuk po intereson për juve dhe sigurisht se do të na kërkojnë, po do të jetë vonë. Ju faleminderit.